ما بديش بوري نجوم توني ماس كالوي توما شاكا بابي سا كيتين مامي سا شو دا كي مامي نجاس Ndodhemi në Kuçov, me familjen e Valbona Kazanxhiut. Një familje cila jeton në një varfëri ekstreme. Një nën heroin, do thoja unë, e cila ka arritur dy fëmijë që sot janë me probleme të shëndetit mendor. Ne do jetojmë një ditë me ta. Të shohim se si është jeta e tyre vetëm një ditë. Përshëndetje. Si jeni? Si ju kam? Me shëndet. Mirë jeni? Sa po në takoj, Valbona nisi me njëherë të tregonte mes lotësh historinë e familjes saj të vogël, e cila u shkatrua pas ndarjes nga jeta e bashkëshortit. Ky ishte i momenti kur jeta mori një tjetër rjedh dhe Valbonës ju desh të përballej me shumë sfida njëra pas tjetrës. Ma vdish burri në gjumë, që një mas kaloj, tërgjak burri. Kër ngita në mingjes, o ma qa ka babi, tha, një tërgjak. Marqën të kiqen mami, thashuna, ke mami në gjatë, thashuna. Qatë të rikoj motra njote, qatë të rikoj motra. Ndarja nga jeta e krye familjarit la trauma të thella tek dy djemë të shtëpis, Mariusi dhe Erjoni, 27 e 25 vjeç, të cilët sot nuk e kanë as mundësin të mbështesin nënën e tyre, pasi vuajnë nga probleme të shëndetit mendor. Ila të vjeqë, keqim të jaku, jaku po fle motra. Qiko shtesa tek motrës. A ty po fle? Ja, për kodë dy qunave në qo se zbeson. Quni këtu, a i tetri këtu. Për i ruaj natë, se më iki. Iki nga shtëpia. I kam, me të pëta mendori, gjikur panë këtë jati. Valbona mban e vetë me gjithë peshën e familjes, duke u përpjekur me mundësit e saj të siguroj të paktën ushqim për veten dhe dy djemt. Por sigurisht si një kraj vetëm, a ju nuk e ka të mundur të plotësoj gjithmonë edhe kushtin më minimal për t'jetuar. Si e toni? Ja, kush më jep një pijat gjithë, kush më jep ndoj një gjep të ngrenë. A keni ndoj një ndim sociali? 100.000 lek, me 100.000 lek po rroj, me kanache. Para se të ndronë dhe jetë bashkëshorti juaj, ju keni pasu një mundësi financiare? Ku punon të në shpi, mirë të 100.000 lek dhe aji, në kemë, se e kishte e dorën të sumur, e kishte të prerë. Dhe gjithë familja, për para se aji të ndronë dhe jetë, mërë të gjithë se i 200.000 lek. Po. Ju dilin 200.000 lek për të kaluar muaj? Po, a i mirë tepë më shumë i lache për vete. Ndo njerë më i kërmendja, ndo njerë. Edhepse ka kaluar vite shumë të vështira pa pranin e burit, Valbona vazhdon të ruaj me fanatizm kujtime që i ndjeri ka lën pas. Co fotot? Po, imbaj poshtë sekut. Po, imbaj poshtë sa sekut. Një ditë e zakonshme për Valbonën duket sikur nuk ka vetëm 24 orë. I duhet të mbledh kanaçe nga mëngjezi në mbrëmje për të plotësuar nevojat më bazike, ndërsa orët e vona të natës shpesh e gjejnë duke kërkuar djemt nëpër qytet. Si jeni një ditën dhe si e përfundon ditën? Ja, i kina mëngjesi ndarkë vir për kanaçe. U shjeva me kanaçe. Dhe se i bera kaq burrë. Çfarë bën djemt? A largojnë nga shtëpia? Largojnë. Ndonjëri kimë që i gjej pastaj, në 12 natës, në 2, në 3, kur të vinë, pun kamera, kjam nenë. Kushtet në shtëpi i kalojnë kufit e imaginatës, qëfar bje jashtë futet brënda, ndërsa mobilet janë të vjetra të mbledhura andej e këndej. Valbona nuk e ka pasur asnjëherë mundësin të bëj një jetë normale si gjithë gratë e tjera, por sërish ka vazhduar për para me gjithë forcën e saj. Tu i lanë robat, a? Po, këtu, me dorë. Ashtë me dorë, ashtë funksionale ajo lavatrice? Jo, nuk bën. Nuk bërë. Si a bërë në dimër? Si a mbledh tutje. Mbledh tutje. Do një drunë, do një... Me sa shofë, tu shiu mund të futet shumë letë. Po. Deri këtu. Pe, po dhe mintë të ngordura, kaqë. Shofë që gjithë pjesën këtu e pas kem bulluar me sfungjerë. Po. Êshtë sepse... Më kullon të ujë. Na shiu, më vinë të tërë këtu, tërë kanali, i tualetit, më vinë të këtuja. Të gjithar të i ke vënë vetë? Po, unë i vura, vetë grua, vetë burë. Teksa Valbona nga të regon dhe gjithë peripecit e një jetës si të saj, ora kaloj shumë shpejt pa u kuptuar. Havash, havash, po afrohet Darka edhe për familjen e Valbona Kazanxhiut. Valbona, është momenti që ne të bëjmë një Darkë, të hamë diçka të gjithë së bashku. Do bëjmë një makaron, si me ndonë? Ti e di.
Si të dëshirosh. Si të dëshiroj, o me që nëse jam mik shpije, po them të bëjmë sa makarona. Po. Të të ndihmoj unë çfarë duhet, sepse unë në fakt nuk jam një kuzhinier i mirë, me thënë të vërtetën, kështu që do më duhet. Do ndihmoj motra. Çfarë do? Do më duhet ndihma jote. Ndërsa gatuanim së bashku, Valbona vazhdonte të fliste pa pushim, duke rrëfyer gjithçka, disi e lehtësuar që më në fund dikush ishte ulur bashkë me të për dëgjuar hallet e saj. S'kam kushtet se jam femër ti që motra. Dua të lajmë, dua të shplajmë, që të bëj? I kam quna, nuk kam quna. Po, lajmë ande i na motë, lajmë qunat këtu, unë i kam i na motë. Sa lek fiton duke shqitur kanacet? Qa fitoj motrat e 2000 lek dita, që të bëj me ato una? Sa herë ke shkuar për të fjetur me barku më bosh për të ushqyer djemë? Sa herë? A ka ardhur ndonjëherë dikush që ka parë këtë shtëpinë? Ka ardhur. Çfarë ka bërë për jo? Hiç, pak fuj. Nuk ka fondi sot, kam shpresa farë. Mbrëmja kishte rënë, por dy djemt, Marius i dhe Erioni, nuk ishin dukur fare në shtëpi. Cunat nuk kanë ardhur akoma në shtëpi? Jo, nuk kanë ardhur. A e di se ku mund të jenë? Nuk e di, kur të vinë tash. Unë mendoj që të dalim në qytet dhe ti gjejmë që ti hanë makaronat dhe ngrota. Djalin e vogël e gjetëm sa po dolëm për jashta. Ai po qëndronte krejt i vetëm fare pranë shtëpisë, ndërsa të madhin, Mariusin, nuk arritëm ta gjenim edhe pse bëm disa xhiro nëpër qytet. Megjithatë, në kthimin ton pranë banesës, në derë u duk edhe Mario, ashtu siç nëna e tij e thret. Hajde re mami, hajde. Pasi të gjithë u mblodhëm në shtëpi, u ulëm për të ngrënë darkë. Të pa ushqyer gjatë gjithë ditës, djemt nuk i bën as pak naze pjatave me makarona të gatuara nga një dorë as pak eksperte si e imja. Në shqyqyr që e hengët ki qenë mami. Jam e ngopur mami tashi. Ne po shkojmë të marim i batanie tani dhe do flim të gjithë këtu. Ku do flej unë, do flej një dhe juve. Në qimendo. Me njëherë pas ushqimit, u bëm gati për të fjetur brënda asaj banese me kushte të tmerrshme, përfshi edhe me mungesën e theksuar të higjienës. Mirëmëngjes. Në fakt, ishte shumë e vështirë që të flije këtu. Një tmerr i vërtet, natën vinin minjë, gjatë gjithë kohës nuk mundit dot që të flije edhe ishte vërtet shumë e frikshme vetëm për të fjetur. Imagjino për të jetuar. Mëngjes, Valbona. Mëngjesi. Duke punuar që mëngjes, ha? Qa të bëj? Është që këftot. Të flije shtrirë për tokë në atë dhomë për ne ishte si një ëndër e keqe, ndaj dhe orët e natës në adukun te për të gjata. Po gjatë natës si fjetër? A mos pjëtë me mindë luftë, të të be. E vurare, e kuptova, edhe unë nuk kam fjetur gjithë natën, të fakt. Edhe pse nuk ushte as pak të favorshme për të si zonjë shtëpije, Valbona nuk i aron zakonit për të kujdesur deri në fund për miqtë. Pasi kemi kaluar 24 orë në kushtet e një banese thuajse të pajetueshme, është momenti që të përshëndetemi me Valbonën dhe të largohemi për të kthyer realitetin ton shumë të ndryshëm nga ai që kjo grua kalon çdo orë të ditës. E sigurisht, minutat e fundit me ne, Valbona e shfrytëzon për të bërë një thirrje të dëshpëruar, me shpresën se dikush do i zgjas dorën e do jap fund kalvarit të vuajtjeve të saj. Valbona, unë po largohem tani. Edhe pse në këto kushte shumë të vështira, unë mendoj që tu mund të bëhet diçka, të largohem gjithnjëherë, kjo që motra. Të largoheni nga këtu. Të largohem. Ne do shihemi prapë. Mirupafshim. Të lutem. Para se të themi në Tiranë, një ndalesë e shkurtër në bashkinë e Kuçovës do të na ndihmojë për të kuptuar se çfarë mund t'i ofrojnë institucionet kësaj familje me kaq probleme. Bashkia Kuçovës është djeni të këtij rasti. Zonja është strehuar në një banesë shumë familjare në pjesën e yjes të qytetit ton. Bashkia Kuçovës është duke zbatuar programin e banesës sociale me qira, ku në fazën e parë të banesës kanë përfituar 12 familje. Investimi i vitit të kaluar
rriti kapacitetin instruues me 12 apartamentet, vendosur ato në katin e dytë të kësaj banese dhe zonja ka paraqitur dokumentacionin e saj për të përfituar nga ky program social. Zonja do t'i nështrojë sistemit pikëzimit për të rankuar në familjet prioritare për të strehuar në këto banesa. Me sa duket mundësit janë, me gjas edhe vullneti. Mbetet vetëm të shpresojmë se gjithçka do të zgjidhet shumë shpejt. Dhe Valbona bashkë me Diem të kenë një banesë dinjitoze ku të mblidhen mbrëmjeve së bashku, larg hijeve të një jete mes pamundësive, vuajtjeve dhe varfërisë.